Qindra miliona euro, viden çdo dit, haptazi, me incineratorët fantazm, me kompanit 5D, me rrugët e Florinta dhe tenderat korruptiv. Edi Rama vazhdon të mashtroj, sa i përket nivelit punësimit, të informalitetit, të shpërndarjes punonjësve si pas nivelit pagës, si dhe nivelit të kostos jetesës. E para, si pas të dhënave të vet Instat, që është nën kontrol në qeverisë, janë rreth 1.3 milion të punësuar, dhe ndërko, janë vetëm 733.000 punonjës kontribues të sigurimeve shoqërore dhe të tatimit mbi pak. Pra, janë rreth 566.633 punonjës në tregun informal të punës, të cilët nuk janë kontribues të sigurimeve shoqërore dhe të tatimit mbi pagën. Shkala e informalitetit në tregun e punës mbetet jashtëzakonisht e lartë, me rreth 44%, gati gjysma e punonjësve të cilët nuk janë kontribues të skemës së sigurimeve shoqërore. Informaliteti i punësimit është një nga arsyet më të rëndësishme të ardhurave të ulta tatimore, sa i përket kontributeve shoqërore dhe të ardhurave nga tatimi mbi pagë. Kjo krijon një problem gjithashtu shumë të rëndë social, sepse të gjithë punonjësit informal në një të ardhme të shpejt nuk do të jenë përfitues të pensionit. E dyta, nga 733.000 punonjës kontribues të sigurimeve shoqërore, shpërndarja e pagës së punonjësve sipas të dhënave të Instatit për tremurin e parë të vitit 2004 është mbi 1/4, 25.8% e punonjësve, ose 189.200 punonjës, pra gati 200.000, paguën me pak minimale bruto 40.000 lek në muaj, ose me një pak neto 35.000 lek e 520 lek në muaj. Janë 20% e punonjësve, ose 146.000 punonjës, që paguën me pak mesatare bruto 45.000 lek në muaj, ose me një pak neto 38.985 lek në muaj. E treta, një numër i konsiderueshëm i punonjësve jetojnë në kufit e varfërisë absolute, ose më saktë shumicë e tyre. Në një përqindje të lartë, punonjësit informal jetojnë nën kufirin e pagës minimale bruto. Në rreth 44% punonjës informal me pagë në nivelin e pagës minimale, ose në më pak se $320 pagë në muaj, të cilët bashkë me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme. Në rreth 25.8% e punonjësve të siguruar me pagë neto 35.000 lek e 520 lek në muaj, e barabart me $370 në muaj, të cilët bashkë me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Dhe në rreth 20% e punonjësve të siguruar me pagë neto në 38.000 lek e 985 lek në muaj, e barabart me $407 në muaj, të cilët së bashku me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Pra, rreth 70% e punonjësve në vendin tonë jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Partia e Lirisë angazhohet që gjatë mandatit të parë qeverisës të rrisë nivelin e pagave dhe po kështu të garantojnë politikat e saj konkrete uljen e kostos jetesës, e në veçanti angazhohet për dyfishimin e pagave dhe rritjes së tyre mbi mesataren e rajonit. Në arritjen objektivit të rritjes pagave nga rritja e të ardhurave në nivelin 20-21% të produktit të brendshëm bruto, siç është edhe shumica e vendeve tjera të rajonit, nga më pak se 28% që është sot niveli i të ardhurave në vendin tonë për shkak të korrupsionit skizofrenik në tatime, në dogana dhe këti informaliteti ekstrem. Faleminderit. Zoti Meta, ditën e sotme keni njoftuar mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë në datën 1 tetor për të miratuar kriteret e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Mund të na thoni diçka më tepër në lidhje me mbledhjen? Faleminderit. Mbledhja e Komitetit Drejtues Kombëtar është një mbledhje e rëndësishme, i vetëm për shkak të fillimit të sezonit të ri parlamentar, por i kosisht edhe për ndezjen e motorve për zgjedhjet e ardhshme, që janë vendimtare për të ndaluar shpërbërjen e shtetit edhe të shoqërisë edhe të kombit tonë, nga një qeveri aventureske, dhe
Së dyti, mbledhja do të shqyrtoj shumë çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me organizimin, mobilizimin e gjithë strukturave të Partisë Lirisë anë mban mendi duke nisur nga qarku i Tiranës edhe kudo tjetër dhe po kështu edhe do të diskutoj lidhur me kriteret për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet nga ana e Partisë Lirisë dhe çështje tjera. Deputeti Ervin Saljani është dënuar me vendim të formës së prerë me një vit të burg për kallëzim të rem. Akuzon gjyqtarët për vendim politik, në gjykim politik. Nuk ka nevojë ti akuzoj zoti Saljani, gjykatat e kanë në ball për fat të keq që marrin vetëm vendime partiake dhe politike, edhe kjo është një hakmarrje e qartë ndaj deputetit Saljani për denoncimet e forta që i ka bërë kundër trafikut të drogës, ku janë të përfshirë eksponentë të qeverisë edhe të shumicës aktuale. Njëkohësisht është një përpjekje për të ndaluar atij mundësinë e kandidimit dhe të ushtrimit të mandatit të deputetit të ardhmen. Padyshim që besoj se është edhe një hakmarrje përveç Tiranës edhe përfitoren e bashkisë Kavajës. Kështu që unë jam i sigur që nuk pritej në një surpriz nga një sistem kriminal drejtësie në tërsin e vetë. Janë shumë pak akte të pavarura të gjykatave, sepse afërmën që ato vendosin se që farë kërkon prokuroria, apo spaku, apo ku di unë që janë të organizatat e tira partijake. Si komentoni deklaratat e ambasadorit britanikit, cili në një takime përfaqësues të institucioneve të pavarura, deklaroi se Shqipëria duhet të përmbush reformat që kërkohen dhe të fuqizojnë institucionet e pavarura. Shqipëria në radhë parë duhet të krijojë institucionet e pavarura, sepse Shqipëria nuk ka asnjë institucion të pavarur. Ky tani është një fakt konkret edhe i dukshëm. Edhe institucionet e pavarura dhe rikthimi i sistemit ton kushtetues i cili është përmbysur që nga djegja e papërgjeshme e mandateve nga ish drejtuesit e opozitës do të restaurohet me zgjedhjet e ardhshme, ndaj është vendimtare fitoria e opozitës për të rivendosur sistemin e balancës dhe të kontrollit, sepse opozita është faktor vendimtar jo vetëm për të mbrojtur të drejtat e atyre që janë në opozitë me qeverinë, po është faktor vendimtar për të garantuar një sistem llogari dhënës dhe kjo është dhe në interes të atyre që votojnë për partinë që është në pushtet apo që do të jetë në pushtet nesër. Pra nesër do të jetë në pushtet opozita. Këtë, po, kemi në një pyetje tjetër? Atëherë faleminderit edhe një herë.